E kam një thirrje për gjithë qytetarët, për mediat që nuk i duan, ju lutem mos sulmoni gazetarët dhe kamermanët, janë vëllezërit dhe motrat tanë. Mos të ngatrojnë pronarët oligarkët e mediave me gazetarët dhe kamermanët. Mos ngatroni kamermanët gazetarët me analistat e studiove. Janë dy botë të ndryshme. Kur nuk ju pëlqen një media, bëni një pankartë dhe mbani, shëtisni pankartën dhe njerëzit e kuptojnë. Po jo të sulmojmë djemt dhe vajzat që janë çdo ditë në shërbim të punës së tyre, në shërbim të qytetarëve, pavarësisht se si është lajmi. Ju lutem, edhe në kohë lufte gazetarët nuk preken. Ju e dini shumë mirë që mbrohen edhe me ligjet ndërkombëtare. Kërkoj mirëkuptimin tuaj. Kush nuk pëlqen mediat e caktuar, bëni pankarta, kjo është demokracia. Faleminderit.